Patrudha Shqiponia dhe forcat e komisariatit të numër 3 në kryeqytet kanë mundur të parandalojnë një tentativë grabitjes si dhe të sekuestrojnë një armë paleje në ambientet e Exchange Grace në kryeqytet. Ngjarja është shënuar në rrugën e Durrësit ku sipas uniformave blu në një skemë me të mbitur të moshave 9 deri 11 dhe 14 vjeç është tentuar të grabitej një shumë prej 10.000 euro. Për ngjarjen i janë ndaluar rësopi 14 vjeçës si dhe dy vëllezrit e saj 9 dhe 11 vjeç, gjithashtu dhe dy të rritur të cilët dyshohet se përdorin minorenët për të kryer vjedhjet. Po sigur të mos mjoftonte tentativa për të grabitur shumën e konsiderueshme të parave në ambientet e exchange, nga kontroli paraprak skuadra Shqiponia ka mundur të gjej edhe një armë paleje cila mbahej nga pronarët e kësaj pike valutore. Menjëherë janë njoftuar ekspertët për të ekzaminuar armën, ndërsa pritet që të nisë edhe procedimi penal për armëmbajtje paleje. Pas ndalimit të miturve, uniformat bluj kanë shoqëruar në ambientet e drejtorisë dhe po punojnë me dëshmitë e tyre pasi dyshohet se ky grup ka kryer edhe vjedhje dhe grabitje të tjera.